Dekretohet ligji për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë. Zëdhënës i presidencës Teddy Blushi deklaroi sot se këto ndryshime do të ishin miratuar prej kohësh nga Kuvendi i Shqipërisë. Gjithashtu Blushi ka kërkuar mbarvajtjen e procesit të përzgjedhjes dhe mirë funksionimit të Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Ky organ është bllokuar për 2 vite radhazi në mënyrë të pajustifikuar, pavarësisht përpjekjeve sistematike të presidentit të Republikës Ilir Meta, jo vetëm që prej marrjes së kësaj detyre, por dhe kur ai ishte në pozicionin e kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë. Presidenti i Republikës ka vendosur shpalljen dhe miratimin e këtij ligji pa asnjë vonesë, duke shpresuar në mbarvajtjen e procesit të përzgjedhjes dhe mirë funksionimit të Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Presidenti i Republikës ka dekretuar gjithashtu disa ligje të tjera të miratuara nga Kuvendi i Shqipërisë. Bëhet fjalë për disa ndryshime në ligjin dhe shtesën për taksat kombëtare të ndryshuara dhe ligjin për asistencën sociale. Nga kurriku i vitit 2017, kur Ilir Meta mori detyrën si president, ka marrë shqyrtim 193 ligje, nga të cilat ka dekretuar me miratim 156, ka kthyer në kuvend 14 të tillë dhe ka vendosur të lërë në heshtje 16 ligje.